Ki zotëra a tu pregatit buk. Buk, buk malit. Që Kako napraviš za konja? A? Ej, Këtu ka është një misafir i Turkijës, është i disponuar për këtë vendi këtu. Ja qojmë Turqia gjithë ta shohën ku jeton edhe qi. Se vo buka. Evo ti je. Kako snima? Që është veç për turizm ta bëjmë malit, ta prezentojmë botës, ta shohën se qysh është vendi qysh mund me jetu njerëzit këtu edhe me fitu, edhe me bon buka, edhe me bo turizmi. Diçka si teket, diçka me thamë, me gojë të folja që kupton. Unë jam Nagip Xhemaili, fshat Jelovjanës. Kam marrë t'i shoh këto të zak tem këtu që janë mal, që rujnë 2000 copa vend. Punëtor të fortë janë. Shtet nuk i nimon kur gjo veç ato pi dorët e veta që fitojnë. Qa që kam me thonë për këtë? Si mendoni gjathi a është i mirë? Gjathi është ekstra, jo i mirë, ekstra. Duhet këtë punën e këtyre ta transmetojnë nëpërmjet interneteve, Ne transmetojmë bota ta shoh vendin edhe si të kam njerë do bëjmë do një turizm këtu, në vëjnë ta shohën edhe t'i qesmi këtu. Kanë kejt pak është vendi të rregullojmë qysh duhet me kanë të janë kejt knaqur që i të vëjnë këtu. Edhe me ble gjath, edhe me nejt këtu. Ka atë një kuzhinier, Pitetovës, a është ekspert për kuzhina. I nimon këto shka duhet, e regjistrojmë këtë kejt edhe bëhet qysh duhet. Aj, ti a stavu, ti a tërni, ka që është. Si dëshës? Të pesh. Në janë qetë. Je, le. Le dhe po. Si e quajnë këtë kuzhinierin? Qazim Xhemaili. Konji za kejf što je na njemu. A kje ovo? A, ovo. Arnautski uvijek je kërpesh, Pesh, tamo. në turski njëzë. Kërpeshi i thot shqip, maqedonisht, ogma. Turqe si i thot, kardash? Turqe, ne Ne dhe me Zujde, ne dhe me ko. Kaži turski te snima. A on ne snima? Biran kërpesh. Kao vika, ne znam. Nuk e di. Govor, smekjem, Regu, po. Bohargjit. Jo, sa.